Kuvendi i Shqipërisë u përfshi në një debat të nxitur nga deputeti Pavarur Pembluçi për zhvillimet e fundit në veriun e Kosovës, morin trenin dhe arrestimin e Ramush Haradinajt. Blushi akuzoi qeverinë për indiferentizëm ndaj këtyre zhvillimeve, ndërkohë që tërhoqi vëmendjen se serbët duan ta ndajnë Kosovën. Nëse Kosova ndahet në veri, siç mund të jeni projekt jo vetëm serb, atëherë pasoja do të ishte kjo. Bashkimi i Shqipërisë me Kosovën do ishte pasoja e arsyeshme dhe vetme nëse kjo gjë ndodh. Nga anëti ministri jashtëm Ditmir Bushati odhi poshtë pretendimet e deputetit Blushi, duke theksuar se Shqipëria i ka qëndruar në vejimësi Kosovës pranë. Nuk është as pak e vërtet që Shqipëria s'ka pas reagim. Shqipëria ka mbajtur një qëndrim sipas cilit normalizimi marrëdhënieve Shqipëri-Serbi varet edhe nga ecuria e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Ndarja e Kosovës, sipas kryeministrit Sali Berisha, është një rrezik shumë i madh edhe për rajonin. Ndaj çdo agresion ndaj shqiptarëve do reagojmë si kombi vetëm. Zoti Blushi theksoi që nëse ndodh kjo, të bashkohet Kosova me Shqipërinë, jo absolutisht. Ne shqiptarët duhet bëjnë gjithçka për të bashkuar çdo pllam, çdo metër, çdo territor të territoreve tyre ku janë vazhdimësi etnike gjeografike. Një ditë më parë, Komisioni i Jashtëm në Kuvendin e Shqipërisë ka propozuar miratimin e një rezolute për Kosovën në dritën e zhvillimeve të fundit.